Muajt e zbritjeve dhe festave janë afruar. Në këtë periudhë, kujdesemi që të tregojmë për kushtim dhe dashuri për personat tonë më të dashur. E ku ka më mirë se t'i surprizojmë me stoli, sidomos ato të shmuarat si kurse në Flori Diamonds. Flori Diamonds ofron zbritje maramëndse prej 40% në të gjitha stolit për Black Friday. Ky brand ka sjellur risi në industrinë e stolive luksoze në Kosovë, duke u siguruar që çdo produkt dhe shërbim të pasqyrojë për kushtimin e palëkundur të Florit ndaj cilësisë edhe stilit. Unaza për propozime martesash, stoli për gjitha moshat dhe gjerdan të personalizuar. Nga blerja të ky brand ju asesi nuk do të zhgënjeheni. Mirëserdhët, Flori Diamond është krijues dhe prodhues i stolive të çmuara. Si prodhues, Flori Diamond ka sjellur në industrinë e stolive të çmuara në Kosovë një shërbim dhe produkte të cilat janë në një nivel dhe cilësi mjaft të veçantë. Se mundesh me na tregu ndoshta disa nga setet të cilat vetë i posedon ky brand? Atëre këtu janë setet përdoasma, mund t'i zgjedhim cilin do set që ju pëlqen, duke kuptuar që ne kemi ditën më të veçantë dhe më të paharrueshme të jetës tonë, atëre ne kemi lloje të ndryshme të seteve, të cilat mund t'i shikoni edhe nga afër. Aty ofrohet mundësia që klientët të blejnë shufra ari 99% të sasisë 1 gram. Këto shufra ari janë të certifikuara për pastërtinë dhe originalitetin e tyre, duke i bërë ato një investim vërtet të vlefshëm. Për ditët tona më të veçanta, për festa apo dhe ditë lindje, gjithmonë është komendja për njerëzit tonë më të dashur. E kush janë ata? Janë nënat, gjyshet, motrat, dhe mund t'i gëzojmë ndo një set. Për të gjitha moshat, duke menduar dhe për gjyshet tona, edhe nënat ne i kemi setet të cilat janë me gurë safir, emerald dhe rubin, që mund të përshtatën për gjitha moshat dhe mund t'i shojmë dhe nga afër. Atër seti në vazhdim është Kubana, të cila është mjaft modern dhe përdorë kovit fundit, edhe e mira është që e kemi për të dy gjinit, mund të përdorin edhe meshkujt edhe femrat, kudo që ju pëlqen dhe kudo që ju përshtatët me ambientin që kanë për të shkuar. Tani përmes laboratorit të avancuar, i pari në Kosovë, Flori u mundëson klientëve të testojnë dhe verifikojnë nga afër cilësinë e stolive të tyre të arit dhe diamantit. Atëherë, këto stolit janë me ngjyra të lloj-llojshme dhe atëherë për njerëz më të guximshëm që i dëshirojnë më tepër ngjyrat mund t'i përdorin edhe në përditshmëri dhe janë shumë të veçanta. Ai kemi të gjithë llojet e ngjyrave. Për çiftet e reja kemi unaza të ndryshme, dhe me thonë për propozim apo për kurorëzimin e dashuris, kemi modele të ndryshme të se mund të shohim dhe nga afër. Mund të zgjedhin unazën e tyre të preferuar, po ashtu mund të kenë ndonjë gurë tyre të preferuar dhe mund të porositin dhe të personalizojnë ato që ju pëlqenë.